E premt. Dita e 30 e muajit. Dita që nuk është më pak se 12 muaj të vitit. O gjok si vlosur nga drita e qiejve dhe tokës. Ti erdhe të këne që buzët tona të mos mbeten të vetmuara pa buzëqeshje. Ti erdhe të këne që trupa tonë të mos bëhen vare për zemrat e vdekura. Drita, çdo gjëje ja zbulon hijen e vet. Po pse çdo hije e zezë? Edhe pse gjërat janë shumë ngjyrshe, ti erdhe pa asnjë ngjyrë, që neve të na mësosh të gjitha ngjyrat. Ti erdhe pa asnjë shkronjë, që neve të na mësosh të gjitha shkronjat. Ti erdhe i fundit, por ti je i pare. Ti je i pare. O, nektari pasosur, që mjaltit e jetës ti jep ëmbëlsinë. Ti ungjitën e malin e dritës, që ne të mos mbetim në errësirë. Ti zbritën nga mali, që ne të mos mbetim pa ujë në shkretëtirë. Ti na thirrë që ne të mos mbetim pa emra, dhe shpirtra të betuan për besnikëri në hijen e pemës. Prandaj e koha matet, më të rrohurat e zemrës, ti je si ne. Por ne nuk jemi si ti, sepse ti kuptohesh përmjet shkronjave, po shkronjat kuptohen përmes teje. O, më i thellë se çdo shpellë, ata që shikimin e syve të vetë se shohin, në vend të gjurmëve të tua, veç vërjetën e merimangës shohin. Ti u përullën në tokë, që ne të arrijmë lartësinë e qiellit. Ti u shqeve me pemën e kufirit e mram, që ne të mos ndjejmë uri. Ti pive ujë në Kauther, që ne të mos ndjejmë etje. U bëfsha plur i rrugës ate, dhe mbeqa të këmbët tua, nga e premtja në të premt. Ma jep një pikë latë të mos qajme, ma jep një pikë gjak të më mbyllën plagët. Ma jep pak, vetëm pak nga varfëria jote, që të jam i pasur. Dhe më falë që nuk pata fjalë ta përshkruaj asnjë fije të qërpikut tënd, pa të cilët botët nuk shohin. Më falë.